Andi, të kanë ndodhur në momentin që ti mbarove universitetin atje, mbarove shkenca politike, gjëja e parë që thanë të shtëpisë. A të pyeten ku do punosh, a do kthehesh për të punuar, a të gjetën ndonjë punë, filluan të kërkoni për punë për këtë këtu në Shqipëri? Ëh? Dëgjoj, familja ime jeton në Berat, praktikisht nuk ka lëvizur që po televizit shkojnë në Tiranë apo në ndonjë qytet tjetër, dhe ideja e parë, gjëja e parë ishte kthehu sepse kemi mundësi dhe kemi domethënë një koncept, një filozofi të cilën kur unisa e kuptoja dhe le të themi e pranoja, më pas ti fillon të rritet dhe ta kuptosh dhe thua, po ku do të punsoni? Ku të kishin gjetur vend pune? Jo, ideja ishte që ime më ishte, kemi miq këtu, mund të kemi miq në bashki, kemi miq në tatim, ti mund të fillosh, ja djali filan, domethënë ekzistonte gjithmonë kjo fundimi dhe kjo gjëja që edhe personalisht nuk është se nuk e kam, si të thuash, menduar apo analizuar në gjë, sepse futen gjithmonë emocione, dhe kur futen emocione dhe familjes, ti fillon të thua pse jo të bëj një zgjedhje të ponderuar që të na bëjnë paqe me të gjithë, domethënë të jem mirë dhe me anën familjare, shpirtërore apo miqësore të miqve që kam, po dhe me anën e karrierës së shëndetit.